Mirë keni ardhur në pjesën e fundit të emisionit. Jemi në këtë përballje midis dy kandidatëve kryesor të Bashkisë së Fierit, kandidati i Aleancës për Shqipërinë Evropiane zoti Armando Subashi dhe kandidati i Aleancës Popullore për Punë dhe Dinjitet zoti Enkelejt Alibeaj. Jemi në momentin e pyetjeve nga publiku, edhe ky moment është i kronometruar. Pyetjet janë të përbashkëta, janë 8 pyetje që kemi përzgjedhur gjithsej, natyrisht me mirëkuptimin e të dy kandidatëve dhe janë të përbashkëta për të dy kandidatët pyetjet. Koha e përgjigjes për secilin prej tyre është 120 sekonda ose 2 minuta. Zonja në krahun tim të djathtë. Lindita Marku. Lindita Marku. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Quhem Lindita Marku, jetoj prej shumë vitesh në qytetin e Fierit. Dhe siç e dim të gjithë, prej shumë vitesh ose më mirë thënë prej 12 vitesh Qyteti i Fierit, Bashkia e Fier, drejtohet nga përfaqësues i së majtës. Doja t'ju pyesja, cilat janë ato pika të cilat nuk u realizuan gjatë këtyre 12 viteve nga kjo bashki? Dhe cilat janë ato pika që ju do të realizoni në projektin tuaj për këtë bashki? Okej. Faleminderit. Atëherë ta filloj me zotin Subashi, me që në këtë doni ta filloj me zotin Alibeaj. Nëse, ëh? Shortin e dhash. Okej. Në si të doni, do? Është nga ana jote fillim, unë se kam problem se jam. Nuk i kemi ndar krahat. Për hir të vërtetës. Kështu që Alibeaj. Po, 12 vjet ajo bashki është drejtuar nga përfaqësuesi i Partisë Socialiste. Jo vetëm 12 vjet, po dhe dy vitet e fundit, në qeverisë qendrore është e njëjta parti. Cili është qëndrimi im për të? Për performancën, apo ato çfarë ka organizuar në këto 12 vjet nëse ka bërë ndonjë gjë. Qyteti Fierit sot është një qytet që është në agoni, zonjë. Është në agoni, është një qytet jeta e të cilit vdes në ora 6:30 në verë dhe në 5 në dimër. Është një qytet i cili nuk ka gjallëri, është një qytet i mbuluar nga kaotizmi. E sigurisht që këto e kanë një faturë. Dhe fatura është pikërisht e atyre personave të cilët janë ata, të cilët e kanë drejtuar për 12 vjet edhe për 2 vjet tashmë. Po përflasim vetëm për 12 vjetshin. Do të thotë që po, unë jam në kundërshtim të fort për mënyrën se si janë trajtuar Fieri dhe Fierakët në këto 12 vjet. Që do të thotë edhe një gjë tjetër e fundit, kam idenë që me këtë gjendje do duhet jemi në opozit të gjithë. Do duhet jemi në opozit të gjithë, jo vetëm unë që jam opozitar qoftë në aspektin politik, po në opozit do duhet jetë edhe Armando, do duhet jetë edhe Zoti Qaqi, do duhet jetë gjithë Fierakët, të mos pajtohen me mënyrën se si është menaxhuar ky qytet në këto 12 vjet. Ky është qëndrimi im i hapur publik në Top Channel. Faleminderit Zoti Alibeaj, Zoti Subashi. Në fakt për bërë bilancin e një qeverisi, aq më shumë ndofta një qeverisi relativisht gjatë, siç ka qenë Bashkia e Fierit prej 12 vitesh, sigurisht që është kollaj. Por në fakt për bërë pastaj analizën e gjithë faktorëve, pse mund të ketë pas edhe mangësi në këtë drejtim, padyshim që këtu duhet tregohemi shumë të ndershëm në raport me njëri tjetrin. Është e vërtet që Bashkia e Fierit në 12 vite është drejtuar nga Partia Socialiste, nga e majta. Por unë si qytetari i Fierit, që nuk jam shkëputur asnjë ditë nga ai qytet, një gjë e konstatoj lehtësisht, që në ato 2 vitet e para, pra deri në 2005-ën, kur në pushtet ishte Partia Socialiste, në Fier kishte realisht një bum investimesh dhe u bën një sër rrugësh shumë të rëndësishme në qytet. Ashtu si kurse konstatoj lehtësisht që edhe këto 2 vitet e fundit, megjithëse nuk janë dy tamam, por edhe këto muajt e fundit, kur në pushtet është pra Partia Socialiste, konstatoj që në Fier janë rikthyer investimet dhe vlerat që janë dhënë Bashkisë Fierit janë vlerat konsiderueshme që ndofta po të bëjmë 8 vite bashk nuk janë dhënë aq sa janë dhënë në këto muaj. Padyshim që unë jam nga ata që shikoj nga e ardhmja, shikoj se çdo të bëhet nesër dhe jo se çfarë është bërë apo nuk është bërë dje apo pardje.
Dhe në këtë pikpamje, unë jam shumë i ftohtë në këtë drejtim. Sigurisht që këtu nuk është misioni im për të mbrojtur... A është drejtimi dur apo jo? Kjo është pyetja. Kush? A është drejtimi i dur, ai i fjerit? Armando është drejtimi i dur, mos diskutoj. Që ishte diet, do të jetë denhes apo jo? Armando është diskutoj, është drejtimi i dur, do të jetë diskutim. Këtu kemi ardhur të flasim për Armandon. Sfidë e madhe kjo. Këtu kemi ardhur të flasim për Armandon. Do të vazhdosh 12 vjeçarin apo jo? Padyshim që është drejtimi Armando, padyshim që është drejtimi i dur dhe sigurisht me të gjithë këtë program që ne kemi, me të gjithë atë staf në bashki që do të ndërtojmë, dhe padyshim me mbështetjen e qeverisë shqiptare, okay. Sigurisht që është drejtimi i dur, sepse kjo ka filluar të duket. Në rregull. Faleminderit. kalojmë tek pyetja tjetër. Përshëndetje zoti Ali Beaj, jam Brisilda, antare parlamentit Rinor Fier. Gjatë një takimi që patëm për nënshkrimin e kontratës sociale për të rinë në qytetin e Fierit, ju përgjigjet pyetjes sonë se si do të veproni me parkimin privat dhe ju pohuat se parkimi privat do të vazhdojë edhe gjatë mandatit tuaj. Vazhdoni të edhe një herë. Se parkimi privat do të vazhdojë dhe nëse ju më fal. Dhe në vazhdoni të mbani akoma këtë qëndrim. Po ju zoti Armando, çfarë qëndrimin bani për këtë çështje? Për punën e parkingjeve private. Pra që ta kuptojmë edhe një herë, zoti Alibej është prerur që këto parkingje do të vazhdojnë dhe unë kam thënë atëherë të prerë që ditën e tjetër. Kjo është çështje nga ato çështjet më të rëndësishme, të cilën e kam shprehur jo vetëm te Parlamenti i Rinor, por e kam shprehur edhe te konventa e Partisë Demokratike ca ditë më parë. E me që është çështja më rëndësishme e cila ka brënda korrupsionin, ka brënda uzurpimin, ka brënda faktin që ai qytet është bërë i pajetueshëm, Brisilda, edhe për këtë arsye, ndoshta për arsyen më të madhe, më duhet të ngrihem këmbë të bëj një deklarim solemn edhe për ty dhe për gjithë Fierakët. Egelej Daribeaj, kryetari i bashkisë Fier, akti i parë që do të bëj, do të jetë prishja e koncesionit të parkimit të Fierit. Fieri do të çlirohet një herë për gjithmonë. Okay. Zoti Subashi. Se kishte të nevojshme ta bënte kaq solemnisht, po fakti që fillimisht ka qenë pro. Fakti që fillimisht ka qenë pro dhe pastaj përballë presionit qytetarëve po deklaron këtë, sigurisht e kishte të nevojshme ta bënte këtë sot. Unë kam qenë i pari që kam deklaruar shumë kohë më parë, Armando. Për mua kjo është një çështje e zgjidhur dhe e mbyllur një herë për gjithmonë, sepse për sa kohë që nuk i shërben qytetarëve, për sa kohë që bie ndesh me interesat e tyre, për sa kohë që edhe për ato qëllime që ndofta mund të jetë bërë në fillimin e vet, për disiplinuar disi trafikun në qytet, apo për të sjellë ca të ardhur bashkisë, nuk e ka realizuar këtë funksion, besoj që nuk ka asnjë arsye që kjo histori të vazhdojë më. E kam thënë qartë, prerë dhe publikisht, këtu puqeni të dy. Do mbyllet. Nuk do të ekzistojë. Vjen mirë që erdhi okay. Këtu. Atëre vjen shumë mirë në këtë çështje. Pyetja tjetër, Lorenzo Xha. Mirëmbrëma, Lorenzo Xha. Për krah jush në qytetin e Fierit do të jetë edhe një kandidat tjetër, zoti Çaçi. Vjen nga një forcë e majtë, ka qenë për disa kohë ose për disa mandate me radhë. Kjo është pyetje vetëm për zotin Subashin Burdy, për të dy. Ka qenë për disa mandate me radhë, ka përfaqësuar Partinë Socialiste si deputet. Do të doja të dija cilat do të jenë tre pikat që ju diferencojnë ju nga zoti Çaçi. Përgjigjem unë. Kjo ishte meraku i parë, Alba, që ta thash në momentin e parë. Mose... Mirë që do të debatit ishte bërë tresh, edhe për par kondicio si sot zakonisht, para zi armës. Okay. Gjithsesi, me që është edhe një merak edhe i publikut me shumë të drejt, do duhet të di gjitha ndryshimet. Analiza një është kjo. Unë kam një ndryshim total nga të dy kandidatët e majt. Zoti Subashi dhe zoti Çaçi. Janë dy kandidatët cilët vinë nga e njëjta forcë apo fluks politik. Unë përfaqësoj pikërisht fluksin tjetër. Atë të djathtë. Atë i cili do të sjellë ndryshimin në filozofi dhe në veprim. Por nuk mund të ri pa thënë dy gjëra. Vogla. Ajo se çfarë ka ndodhur në Fier dhe jo vetëm në Fier. Në fakt, nuk kemi thjesht dhe vetëm një kandidat, dhe kjo është thjesht edhe pjesë e analizës ime, një kandidat Partisë Socialiste apo një kandidat Partisë Social-Demokrate. Në fakt, ajo që është simptoma më e madhe e cila po ndodhë në krahun e majt, dhe kjo është pjesë e analizës politike, është fakti që sot, pjesa e majt, pjesa më e madhe e më zhgënjur e tyre, dhe cilët
të mlefosur janë duke mbajtur fort zemratën që do të shpërthejnë në 21 qershor, kam pikërisht këtë mashtrimin e madh dhe zhgënjimin e madh nga ajo që quhet rilindje. Ta themi shkurt, sot kemi dy kandidat nga krahu i majt. Një i rilindjes, zoti Subashi, një i së majtës, zoti Çaçi. Të zgjidhjen e të merrin këta me njëri tjetrin se si do të jetë marrëveshja dhe marrëdhënia midis tyre. Ky është shpjegimi që un kam për faktin që ka tre kandidat sot në fjer. Zoti Subashi. Të falenderoj dhe jam krenar që jam përfaqësues i rilindjes. Absolutisht dhe un ta thash me zotëri. Sigurisht kjo më bën fitues në masën mbi 70% në bashkinë e Fierit. Kaq. Zotria Erion Mile. Po, përshëndetje, quhemi Erion Mile. Përshëndetje Erion. Pyetja ime është kryesisht për zotin Alibe. Pyetja ime është kryesisht për zotin Alibe. Kemi rënë dakord që pyetjet janë për bashkë. Po, janë për të dy, për është një janë dy çështje që i kapin në dy kandidatët. Ju kam ndjekur zotin Alibe kryesisht nga ana e medias dhe më bëjnë përshtypje dy premtime tuaja. Ju premtoni që pasi të fitoni zgjedhjet do të ulin në nivel të përgjithshëm taksat. Dhe një çështje e dytë që është akoma më e çuditshme për mua, ju premtoni që do të ulni çmimin e energjisë elektrike, ndërkohë që të dyja këto çështje janë çështje që i përkasin pushtetit vendor. Si do t'i mbani këto premtime, zoti Alibe? Të dyja këto çështje dhe për zotin Armando Subashi. Faleminderit. Atëherë, me që kam thënë unë, Armando s'ka ç'të thot mbi këtë sepse kam thënë unë dhe ka thënë zoti Lulzim Pasha. Janë dy çështje shumë të qartë. Atëherë, t'jap një përgjigje. Emri edhe një herë? Erion. Erio. Ti besoj unë voton për herë të parë, apo jo? E besoj tashmë je si thuash duke filluar, duke kuptuar nga ajo çfarë është politik. Po, dakord. Duke kuptuar se ç'është politika, pra ç'janë ofertat politike. E kupton fare mirë që flukset politike e majta dhe e djatha, Alianca Popullore për Punë Dinjitet dhe Alianca Shqiptare Europiane, kur vinë para jush, kur vinë para gjithë qytetarëve fjerak, maj, djathë, me parti, pa parti, do duhet t'jenë serioze, minimalisht. Në ka sot një simptom të madhe është pikërisht fakti i mosbesimit e politika. Të mosbesimi politika për shkak të mos mbajtjes e premtimeve. Deri këtu jemi dakord. Dhe serioziteti, i një fluksi politik, i një partije politike, i një aleance politike, matet pikërisht me cila është filozofia që i ofron qytetarit. Ju duhet keni qenë të vëmendshëm, e bëtë pyetjen, më dëgjoj përgjigjen. Ju duhet keni qenë të vëmendshëm që në momentin kur u përgjigja çështjes së taksave, pavarësisht se Armando e konsideron si gjë pa vlerë edhe çështjen e taksave vendore kaq shumë të rëndësishme për të i dhënë mbështetje biznesit, filozofia, logjika, orientimi politik i së djathtës që un kam derin ti përfaqësoj edhe në bashkinë Fier, është ulja e taksave. Që do të thot ulja e taksave jo vetëm në pushtetin vendor, por që do të jetë logjika e cila do të bashkëshoqëroj edhe programin politik të Partisë Demokratike të Aleancës Popullore për Punë Dinjitet edhe në zgjedhjet e tjera. Erio, ti do të jesh shumë por shumë i nderuar dhe shumë besoj krenar që sot niveli politikës asaj të anës djathtë po të ofrohet që sot që edhe në zgjedhjet e përgjithshme që me shumë gjasa do të ndodhin pas pak kohësh mbas zgjedhjeve vendore, që ti ta dish që sot se cila është premtimi, cili është premtimi i madh edhe për zgjedhjet e përgjithshme. Që do të thotë ulje e taksave, që do të thotë ulja e asaj TVSH-së famshme në 9%. E jo vetëm kaq, por dhe ulje e çmimit të energjisë elektrike në 25%. Ejo, ti e di që sot paguan më shumë energji prindrit e tu apo dhe ti vetë më tepër se sa 2013. Kjo është oferta politike si në qendër për Partinë Demokratike edhe në bazë. Subashi ka një përgjigje në lidhje me pyetjen e Erios? Apo... Nesër, si kryetar bashkie, nuk i ullë do të çmimin e energjisë elektrike. E ordra. Se bëj unë do të këtë gjë. Çmimin e energjisë elektrike unë nuk e ullë do të, sepse kryetari bashkisë nuk e ka këtë kompetencë. Për sa i përket taksave, Besoj qeverinë qendrore me që keni. Besoj as mund të imponosh në qeverisë qendrore që ta ulësh bashkinë, ta ulësh energjinë, ta ulësh shpinën se po vdesin njerëz, se po vdesin njerëz, a e fën një foto atje, a e fën një foto të një familje dhe më fal, një familje e cila ishte në kamp, një familje me 8 fëmijë, një familje që kishte një
një krye familjar të sëmur me një nën e cila ditë me sa jetonte e di sa jetonte Ky është problemi i madh. Sot për shkak të energjisë elektrike, për shkak të energjisë elektrike, ligji është shumë i qartë. I kishin prerë, ja ta mbaroj. Ligji është prerë energjisë elektrike edhe për një llamp të vetme. Që do të thotë jeta shqiptarit sot është vetëm 1000 lek të vjetra. E ke mbaruar dhe ky është trupi më i madh të cilës do duhet përballë çdo kush të thotë, po do ulim energji. Dhe jo të pranoj faktin që energjia do të vazhdojë. Kryetari i bashkisë Fierit nesër Kryetari Bashkisë Fierit nesër Armando Subashi nuk e ul dot çmimin e energjisë elektrike, sepse ligji nuk ja lejon, nuk e ka këtë kompetencë, me gjithë dëshirën që unë mund të kem për ta bërë këtë gjë. Ashtu sikurse unë nesër nuk i ul dot taksat vendore, as taksën e biznesit vogël, as taksën e biznesit madh, sepse ligji nuk ma lejon këtë gjë, me gjithë dëshirën e madhe që mund të kem për ta bërë këtë gjë. Ajo që diskutohet në nivel vendor janë thjesht disa tarifa që Këshilli i Bashkisë vendos me shumicën e votave në raport me tarifën e pastrimit, tarifën e gjelbrimit që e thash edhe qipar, variojnë nga 2000 lek deri në 5000 lek të vjetra në muaj. Nëse ky është problemi sot i biznesit, jam shumë dakord, hajde ta vendosim këtu, po e heqim dhe këtë, por besoj që ky nuk është problem. Dhe për sa i përket asaj që u shpalos këtu, besoj tashmë jemi shumë qartë. Dhe njerëzit e kanë shumë qartë se kush realisht vjen për të kandiduar dhe mendon për drejtuar bashkinë e Fierit dhe për të bërë punë dhe projekte në atë bashki, dhe kush mendon për të fituar me demekat bashki dhe nesër për të bërë kashillëk qeveris, sepse kshu do u fito kanë zgjedhjet në 2017. Okay. Sigurisht që unë jam nga ata që nuk e kanë pasur mundësinë për të votuar. Kjo është filozofia e shqupit, energjisë elektrike. Armando është nga ata i cili e ka pasur mundësinë për të mos votuar rritjen e energjisë elektrike si deputet që ka qenë, ka votuar që të rritet energjia elektrike e rjo edhe për ty. Këtë garë dhe e din shumë mirë se kush është ai që do të zgjidhë realisht hallet dhe problemet që ata kanë atje në teritor. Themi, themi tek jo për të bërë politikën e madhe dhe për të bliguar qeverinë, sepse kjo s'do. Fjorald Fjorald Behari, po. Përshëndetje, jam Fjorald Behari, student i Fakultetit të Drejtësisë Universitetit Tiranës. Kam qenë isht arbitër, gjithashtu dhe qytetar Fjerak. Tani kisha një pyetje që lidhet me sportin, megjithëse këtu prek tema e sportit, po nuk besoj se jam sqaruar plotësisht për këtë temë. Atëherë, në 12 vite qeverisje nga bashkia e Fierit, do më thënë Ana e Majt, ka premtuar shtimin e numrit të aksionerve, por kjo nuk është bërë. Tani, ju premtoni që do shtoni numrin e aksionerve, por shpresoj që ta bëni, sepse realisht edhe për, keni qenë në 2013 në deputet, keni kandiduar për qargun e Fierit, për zonën e Patosit, edhe nuk e keni bërë realisht këtë. Keni premtuar të njëjtën gjë për klub, për klubin Alpetrolit. Atëherë, Në 12 vjet qeverisje bashkia e Fierit ka pasur keq administrim, mos investim, si dhe interesa klienteliste që çdo Fierak i di. Çfarë do bëhet për zotin Armando? Doja të bëja thjesht një pyetje për ekipe zinxhir të moshave. Atëherë, ju në programin tuaj me sa pash, me sa kuptova, nuk kishit asnjë plan për ekipe zinxhir të moshave. Atëherë, do të japin Keledit dhe besoj do të shpërndajë gjithë vetë do ta shikoni. Atëherë, çfarë plani strategjik keni ju për ekipe zinxhir të moshave? Si dhe jo, personalisht unë nuk e dëgjova. Cili nuk bën dot gjë, një gjë vetë, s'bën dot. M'fal, kisha edhe një pyetje për zotin Ekeli. Po, pyetja është për dy, nuk mund të ketë pyetje të veçanta, e tham që fillim. Subashi përgjigjet fillim dhe pastaj Alibeaj. Do ta prishim rregullin apo? Jo, me që tu drejtua fillimisht, kështu që tani besoj që un pak a shumë isha i qartë në atë që thash në raport me sportin. Jam shumë i ndërgjeshëm për atë që ka ndodhur gjithë këto vite dhe sigurisht që është një çështje që mua më dhëmb. Më dhëmb edhe si sportdashës, edhe si tifoz i Apollonisë, sepse besoj të gjithë ta diem që janë këtu, mund të më kem parë shumë herë në stadium në gjithë këto vite. Në gjithë këto vite. Dhe pa dyshim që ajo formë e ndërtimit të klubit sportiv Apollonia, që është bërë para shumë vitesh në fakt, nuk e mbaj mend se kur, sot normalisht rezulton që ka probleme. Dhe ne duhet mendojmë seriozisht se si duhet të ndryshojmë këtë gjë. Sot klubi Apollonia përfshin brënda vetes, jo vetëm ekipin e parë,
por edhe një sër investimesh që aty mund t'jen kryer në këto vite. Përfshi edhe ato që është Akademia e Futbolit e kështu me radhë. Me sa di unë ka pas tendenca për të zgjeruar rrethin e aksionerve dhe për të shit aksionet. Por, deri sot nuk ka funksionuar. Nuk ka funksionuar, ndofta, mendoj unë, ndofta sepse vlerave aksione, duke pas parasysh gjitha ato investime që janë bërë në vite dhe gjitha ato asete që përfshin sot, mundet që të ketë qënë, vlera e një aksioni mund të ketë qënë relativisht e larë. Atere, ajo që unë thash këtu është që nesër, ne duhet a shkëpusim ekipin e parë nga gjithë pjesa tjetër e asaj që përfshin sot klubi Sportiva Polonia, ose Shahaja e famshme, dhe mbi këtë bazë, besoj që do të lehtësojmë edhe procedurat, do të rrisim edhe interesin e aksionerve tjerë për të blerë aksione në këtë kompani. Pa dyshim që kjo është një çështje që nuk bëhet me urdhër, as me vendim të Këshillit Bashkiak, as me ndonjë vendim të caktuar, në fund fundit kjo është çështje tregu, është çështje interesi. Në qoftë se nuk ngjall interes për investitorë të tjerë për të blerë aksione në këtë kompani, pa dyshim që edhe kështu mund të vazhdoj. Por ky është hapi i parë që unë mendoj që besoj do t'i hapi rrugë këtij procesi. Dhe pa dyshim pastaj, ndofta edhe politika tjera, nëse do duhet të ndërmarim nesër, për ta lehtësuar këtë proces, unë jam i gatshëm ta bëj. Sepse jam shumë i ndërgjeshëm që nëse duam realisht rezultat, sot në sport, përveç shumë e shumë gjërave tjera, sigurisht dhe pjesa e investimit që bëhet në një sezon futbolistik, është shumë e rëndësishme. Okay. Dhe me gjithë dyfishimin e fondeve që bashkia mund të bëj nesër në këtë çështje, prap unë e konsideroj disi të pamjaftushëm për ta parë Apollonin kampione në vitet e ardhshme. Në fjerë sot ka një problem të madh psikologjik. Kjo është drama më e madhe e cila ka plakosur mbi atë qytet. Dhe është frika për të folur ashtu siç duhet, dhe për të thënë të vërtetat ashtu siç duhet. Ekipi i futbollit sot menaxhohet në 75% të tij nga një kompani e cila ka qenë, nuk jam i sigurt nëse është ende, ka qenë në pronësi të deputetit Partisë Socialiste Koço Kokdhima. Biznesmen. Ka kaq e kaq vite i cili është pjesëtar në këtë shoqëri, ka 75% të aksioneve. Dhe në fakt, rezultati është ky. Stadiumi, nëse ke parë Alban, si nga veriu edhe nga jugu është duke u kafshuar, duke ndërtuar. Stadiumi ka ca ambientet mira të bëra edhe në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit e ka detyrim ca ligjor për të ndërtuar, ndërko portat e saj rrinë mbyllur. Këto porta rrinë mbyllur sepse fjerakët do duhet paguajnë, siç e thash edhe më parë, për të regjistruar fëmijët e fjerakëve, ata të cilët flenë me topin në një astik dhe ndërrojnë bluzën e Apollonisë, do duhet paguajnë për të regjistruar 100 euro pa TVSH. Do duhet paguajnë madje çdo muaj 60 euro pa TVSH. Ekipi Alban ka rënë në kategorinë e parë, që do thotë në të dytën me atë të vjetrën. Dikurshme. Ekipi sot ka humbur atë që është dignitetin e vet. Është një nga, ka qenë një nga komponentët më të mëdha të krenarisë fjerake. Alban ka vetëm një zgjidhje. Ekipi do të çlirohet nga Koço Kokdhima. Kjo është çfarë do të ndodhë në momentin e parë të drejtë. Kalojmë tek një tjetër qytetar e Fierit, Vilma Andreka. Përshëndetje, zotë Ali Be. Përshëndetje. Unë jam Vilma, banuese e lagjes 8 Shkurtit të qytetit të Fierit. Po. Gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike në 8 vite, 2005-2013, në qytetin e Fierit u bën rreth 600 legalizime. Ndërsa, rreth 600 legalizime. Ndërsa, me ndryshimin e pushtetit, në 18 muajt e fundit, janë bërë rreth 2050 legalizime. Si e shpjegoni ju këtë, po ju zotë Subashi, që mendim keni? Po. Vilma, të falenderoj për pyetjen, sepse më jep mundësi të bëj një sqarim të madh. Cili është sqarimi? Duhet ta dish fare mirë që në vitin 2006, dhe unë kam qenë një nga pjesëtarët, atë u morën edhe me hartimin e ligjit për legalizimet, ishte ndoshta sfida më e madhe që qeveria e Partisë Demokratike mori për të përballuar atë cilë gangrena e madhe 20 vjeçare, ndërtimet pa leje, ndërtimet kaotike, kërkesa e madhe për banesë, kjo ëndër e madhe e shtypur e shqiptare për të lëvizur dhe për të patur një banesë dinjitoze, nuk u menaxhua mirë deri në atë vit. Në vitin 2006 u miratua ligji për legalizimin e ndërtimeve informale. Ligji cili, ose procesi cili të kalonte
deri në aktin final, pra dhënien e lejes së legalizimit, do të duhet kishte disa hapa të madh të mdhënë përpara. E para do të duhet ishte procesi i fotografimit ajror që u krye në kohën e Partisë Demokratike. Së dyti, do të duhet ishte pikërisht ai që quaj ajornimin terren, që do thotë të gjithë punonjësit e Aluiznit ishin ata të cilët dolën në terren, pan dhe krijuan dosjen për kace. Dhe hapi i tretë është pikërisht fakti i pajisjes njerëzve me lejen e legalizimit, pasi të shlyej edhe ajo faturë e reduktuar në para për ndërtimin të cilin do ta kaloje në pronësinë tënde. Madje kujtoj këtu që edhe shuma për katse për të marrë sipërfaqen e banimit, e cila shkonte deri në 3 milion lekë të vjetra, 300 mijë lekë për një sipërfaqe prej 500 metra katror, e cila tashmë nuk është më e tillë, sepse do duhet paguash më tepër për një sipërfaqe më pak, dhe kjo është e gjithë historia e legalizimit falas. Falas janë vetëm dokumentacionet, ndërsa toka paguhet dhe paguhet më shtrenjtë. Ti kthehemi historisë së legalizimeve në fier. 6 sekonda. Fieri sot ka të ajornuara mbi 5000 objekte, të mbaruara deri në vitin 2013. Do duhet paguheshin para pa të jepen legalizimet. Deri në 2013, po, nuk kanë qenë 600, po kanë qenë më tepër, kanë qenë 1000 e disa leje legalizimi të shpërndara. Sot, e di çfarë po shpërndohen? Po shpërndahen lejet e legalizimit të dosjeve të përfunduara, të mbushura dhe ambalazuara pikërisht nga administrata e Partisë Demokratike. Okay. I vjen qef Armando se ka filluar të shojë leje legalizimi, gjithsesi si nuk ka të bëj. Si ka mundësi? Si ka mundësi? Kjo është përgjigja. Ja falim ato 400, se tha jo 600, po 1000. Po ja falim ato 400, pas kam bërë 1000 në 8 vjetë. Unë e shof realitetin, unë e shof realitetin në sy, në 8 vjetë, madje edhe faktin tjetër kam bërë 1000, 5000, ne në një vit e gjys, në një vit e gjys kemi bërë 2500. Dhe 5000 objekte. Besoj është treguesi më i qartë, edhe ca ditë do kesh mundësi të shpërndash një leje legalizimi. Është treguesi më i qartë i asaj çfarë ka ndodhur me këtë proces dhe me këtë plagë madhe të shqiptarëve. Besoj vetë shifra që ju përmendët dhe aq më shumë shpjegimet që bëri kolegu këtu, besoj që janë pasqyra më e qartë. Ta në 8 vjet nuk kishin kohë ta mbyllnin këtë proces sepse duhet merreshin me hartat, me matjet në terren, me fotografimin ajror. Kjo i ka ngrënë 8 vjet. Ndërsa neve kjo na ngri një vit e gjysmë, i bëm gjitha këto dhe deri tani kemi shpërndar edhe 2000 okay. ca leje. Lineta Rapaj, studente juridiku. Po, mirëmbrëma. Quhem Lineta Rapaj, jam juriste e re në profesion, ndaj shqetësimi më i madh lidhet me punësimin, ndaj doja të dija se çfarë masash do të ndërmerrni për punësimin e të rive në qytetin e Fierit, si dhe çfarë do të bëni për të ndaluar largimin e qytetarëve të Fierit nga vendi i tyre jashtë shtetit. Pikërisht për shkak të papunësisë. Nga kush e do përgjigjeni parë? Nga të dy. Jo, nga kush i pari? Po natyrisht nga të dy. Nga të dy. Po fillojmë nga Alibej. Me që ka frikë Armando për gjë. Alibej. Atëherë, në ka një problem të madh sot në bashkinë e Fierë, është më shumë eksperiencë çështja e eksodit. Është çështja e eksodit dhe di pse ikin njerëzit sot, ikin nga Fieri dhe ikin nga Shqipëria, e kryesisht nga Fieri, për shkak se janë pa punë. E di sa është përqindja e papunësisë, e tha që parë në insert edhe Albania ata që ka përgatitur, është 28%. 28%. Pra një në tre veta të moshës nga 15 deri në 65, dhe kjo është mosha e punësimit, një në tre veta në Fier është i pa punë. Dhe vetëm kaq, por pjesa e rinis, 15 deri në 30, e disa ka përqindjen, 56, që do të thotë më shumë se sa gjysma e rinis sot është e pa punë. Rrinë në Fier, pinë ndoj kafe me ndoj lekë që i marin me shumë të lutur prindërve në qytet, hanë fara në fshatë për fatkeqësinë e tyre. Kjo është drama më e madhe që po i ndodh të rinis fierake. Çfarë do bëhet? Si mund bëhet? Po, e para është ulja e taksave. Ulja e taksave të biznesit. 9000 disa biznese taksave sot. Taksave apo tarifave? Më lër tani se ti nuk kupton as nga taksat as tarifat. Ulja e taksave me 30%. Që do të thotë një taksë më pak, një punësuar i ri më tepër. E disa është llogaria që kemi bërë thjesht dhe vetëm me atë biznesin, qoftë atë të vogël që ka nga 1 deri në 4 punësuar, po qoftë edhe me biznesin e madh, janë 23% biznese fierake VIPa, dhe janë vërtet VIPa, se kanë marrë përsipër goxha garanci dhe kanë goxha sipërmarrje. 1500 veta, thjesht dhe vetëm nga kjo masë e vogël e uljes së taksave, do të punsohen në Fier. E dyta, bashkia do të jetë ajo e cila do të promovoj ekselencën fierake. Të gjithë të rinjtë
inteligent dhe intelektual të shkolluar të Fierit. Së treti, zgjidhja është kjo, Lineda. Qytetarët Fierak, të rinë Fierak, kanë aftësinë, kanë inteligjencën, kanë dashurinë për shkollën, kanë mendjen pra, kanë dhe energjinë për të marrë me aktivitet privat. Bashkia ka pasurinë, ka kapitalin, do t'ja vërë në dispozicion rinis, do t'ja vërë në dispozicion rinis kosto zero për rinin Fierake, që gjitha energjitë e saj të mos i shpenzoj në Tiranë duke punuar si kamarier, apo duke pirë kafe, apo duke ngrënë fara, por të gjejnë aty ambient të pune, mbështetje dhe të japin energjinë e tyre duke i dhënë biznesit individual. Do të punojnë ata, do të shpalosin talentet e tyre, do të punsojnë edhe të tjerë miqë dhe shok, bashkia do të lulëzoj. Kjo është gjitha që unë jap. Kjo përgjigje është si ajo historia rrug e rrug s'ka. Dakord. 5-6% e ke papunësinë të rinjve. Në fakt, nga kjo që sapo u tha, ne nuk pas kemi gënyer kur kemi thënë që në Shqipëri ka mbi 1 milion të papunë. Në 3 vitet e fundit e ke rritjen e papunësisë. Sepse realisht, u sollën statistika që papunësia ka qenë aty në gjithë vitet e pushtetit këtyre dhe sigurisht vazhdon të jetë aty. Ne nuk kemi si këta që dilte Saliu dhe thoshte jemi në vend dytë, ja edhe pak do ja kalojmë dhe Gjermanisë do dalim vend parë. Ne jemi shumë të ndërgjegjshëm që këto probleme ekzistojnë. Papunësia ekziston, gjendja e vështirë ekonomike ekziston. Çfarë zgjidhje është? Sigurisht që në këtë drejtim, veç masave që po ndërmer qeveria me reformat e saj, padyshim që edhe bashkia ka për të bërë nesër në drejtim të uljes së papunësisë. Dhe kur folëm që parë për atë zhvillimin ekonomik të gjithë kësaj bashkisë sonë dhe për një ndryshim të konceptit të bashkisë, padyshim që në thelb kjo në fund fundit ka uljen e papunësisë. Rritjen e të ardhura, rritjen e mirëqenies. Dhe gjitha ato masa që ne thamë, sigurisht janë elementi i parë dhe kryesor në atë që bashkia duhet bëjë nesër. Së dyti, për sa i përket të rinjve që mbarojnë një shkollë, një fakultet. Sigurisht që edhe në takimin që ishim me forumin rinor, me qendrën e të rinjve, unë mora një angazhim solem që nesër bashkia do të jetë një derë e hapur për të gjithë ata të rinj që përfundojnë shkollën e lartë. Si do të jetë një derë e hapur? Aty do të vinë dhe do të bëjnë një praktik të caktuar 3-6 muaj dhe kjo i bën të aftë që nesër jo vetëm letrat që kanë mësuar për shkolla, por ta shikojnë konkretisht se si është puna dhe atë që kanë mësuar në shkollë ta përkthejnë në punë konkrete. Padyshim, kjo do t'i ndihmojë që të kuptojnë se si funksionon një marrëdhënie pune dhe nga ana tjetër kjo do japi dorë bashkisë që në përmjet bashkëpunimit me biznesin, me kompanit, me institucionet tjera, të gjithë këta të rinjë që do të bëjnë një praktikë mësimore të kenë mundësin të punsojë në gjitha këto. Ashtu si kurse, jam i bindur që edhe në përmjet masave që do të marë bashkia për fuqizimin e ndërmarjeve të veta brënda bashkisë dhe kryesisht ndërmarjet e shërbimit, sepse ne nuk kemi konceptin që kanë këta që gjitha shërbimet i japin me koncesion, ne duam që shërbimet i bëjmë vetë, sepse vetëm këshu edhe punsojmë njërës, vetëm këshu edhe i kryejmë shërbimet më mirë, edhe i kryejmë më lirë, edhe u shërbejmë më mirë qytetarë. Okej, kalojmë tek pyetja e fundit, është Edmond Hoxhaj. Shëndetje, quhem Edmond Hoxhaj. Edmond, lutem, nuk e di nëse kamera e ndjek aty apo jo Edmondin. Dua të ndalem në investimet që ka kryer qeverit gjatë 10 viteve të fundit në Fier. Nga 2005 deri në vitin 2013, në fakt në qytetin e Fierit ka pasur dy investime, ka qenë rruga hyrëse e Sheqit, ka qenë dhe godina e re e gjimnazit e Naçklica. Ndërkësa në 18 muajt e fundit, kemi një serë investimesh, kemi investimin për bulevardin kryesor qytetit Fierit, kemi rekonstruksionin e dy shkollave, ndërtimin e ambienteve sportive në katër shkollat e tjera. Pyetja cila është? Atëherë pyetja është, në 8 vitet e qeverisë së Partisë Demokratike, ka munguar vizioni që po na paraqitet sot, apo ka qenë ndonjë arsye tjetër që Fieri është lënë harresë, sepse na u rendit dhe një listë e gjatë rrugësh rurale që kërkojnë investime, por nuk janë kryer në këto vite. Është për mua. Adresohet juve. Edmond, është mirë që edhe kur bëjmë pyetjet, pak të në faktet i themi ashtu se që janë.
Ndoshta pyetja është në dorën tënde, po fakti s'është në dorën tënde as time as Armandos. Fakti është ai që është. Fakti është, heq flet. Atëherë, po të të them edhe një herë, se kam jam i gatshëm të lexoj këtu, po duhet gjysmëore kohë sepse fatmirësisht i kam me vete sa si numër janë projektet e financuara gjatë qeverisës së Partisë Demokratike 2005-2013. E disa janë 148 projekte që përfshin të gjitha komunat, 9 komunat, 8 të majta, 1 të djathtë, plus edhe bashkin Fier. Ti numëroj, kemi kohë, në duhet një orë kohë për të numëruar. Jemi në fund. Kaq, për qytetin. Pra, përgjigja, unë flas me shifra. Përgjigja ishte, janë 180 projekte, apo jo? Janë 148 projekte. Në bashkinë e re Fier, dhe bashkia e re Fier është bashkia plus 9 komuna, ndërko, fatkejsisht, sot, Edmond, nuk e di, pjeton Fier, apo jo? I vetëm investim, që është duke u bërë këto ditë, para zgjedhjeve, dhe shumë mirë që bëhet. Njerëzit e kuptojnë që kjo është para zgjedhjeve, po shumë mirë të bëhet edhe para zgjedhjeve nga kryeministri, është pikërisht rruga hyrse. Në fakt, me që je nga Fieri, do duhet të dish edhe një gjë tjetër. Urën e sheqit, e di, sa vjet ka e cila është duke mos u investuar ajo, e cila do të përfundoj me shumë zor e tani. Kjo tregon qartësisht seriozitetin e investimeve të këtyre dy vjetëve, se s'po flasim për pjesën tjetër ku bashkia ka qenë po në krye të PS-s, pra ka qenë PS-ja në krye, po të këtyre dy vjetëve. Zero. Jo, nuk ka komende, Subashi. Në fakt, ajo ura e sheqit është shembulli më klasik se si bllokohen buxhetet e bashkisë dhe kryesisht bashkive të majta. Ajo është shëmbulli më klasik. Nuk ka shëmbull tjetër. Le ta lëmë atë dhe jemi rregull me gjithë tjerat. Unë e thash edhe që parë. Diferenca është shumë e qartë. Këshilli bashkia ka qenë gjithmonë në majoranca. Diferenca është shumë e qartë. Si mund të jetë bllokuar? Si mund të jetë bllokuar? Jo, bllokoj legët ose gjërat bëhen me legë, bëhen me vendime. Po 600 milion të cilat i ke në Fier. Vepra bëhen me legë, me vendime këshilli. Bllokojnë legët, po 600 milion që ke të hedhur aty. Shumë e qartë apo ato nuk quhen ato. Dhe besoj që diferenca është shumë e qartë. Po të shikojmë vitet kur ka qenë qeveria e madhe e Partisë Socialiste dhe vitet kur ka qenë e Partisë Demokratike. Është shumë e qartë. Ndryshojnë si dita me natën. Dhe në këtë pikpamje, ajo që ne themi sot, është fakti që nëse bashkia, dhe që sigurisht kjo do të ndodhë, do të fitohet prej Aleancës për Shqipërinë Evropiane, pa dyshim ne do të jemi në të njëjtën gjatësi vale me qeverinë Tiranë. Do të jemi me të njëjtën vizion, do të jemi me të njëjtat projekte, do të jemi me të njëjtën prekupim dhe sigurisht që të gjitha ato projekte që ne kemi përgatitur dhe i kemi gati, do të gjejnë dritën e financimit nga qeveria përpos atyre projekteve që bashkia mund të financoj vetë me ato të ardhura që merë në fillim të vitit nga ai që quhet grande i pakushtëzuar, plus nga ato të ardhura që bashkia mund të mbledhi po vetë dhe që sigurisht për të realizuar të gjitha këto projekte që edhe unë i përmënda po edhe kolegu i përmëndi, besoj që pa financimin e qeverisë nuk realizohen dot kur. Po pse kandidon atë për bashkinë? Nëse i pa aftë të gjenerosh të ardhura nga bashkia, pse kandidon për një pushtet vendor? Sa do të ardhura të mbledhi bashkia? Pse keni miratuar reformën territoriale sipas jush e ke votuar mbledhi bashkia? Dhe kushti bazë i reformës territoriale është fakti që bashkitë e reja do të jenë vetë autonome, do të jenë zona funksionale me bashkinë, dhe zona funksionale do të thotë që të mos ketë nevojë për 200 vjet nuk i bëhet dot, ato që premtohen sot me bashkinë për 200 vjetë si bëndot. Sepse je duke shantazhuar fjerakët? Të gjitha... Qose je duke kësënduar fjerakët, pasaj kjo është riski ma që merë për sipër. Po mere si duash, më nuk ka problem, se nuk na... Zgjedhje madhe. Nuk komplekson në këtë qështë. Nëse ka për kompleks, dhe më të po qose je duke kësënduar njerëzit... Duke nëse bashkia hynë në një gjatësi vale me qeverin, pa dyshim që punët do të vazhdojnë të ecin, si që kanë filluar të ecin. Ok, ju falenderoj të dy kandidatve të bashkisë Fierit, jemi në fund të kësaj bisede. Në fakt, u zgjat për te parashikimit ky emision dhe ky debati pari zhvilluar, ju ftoj të i shtrëngoni duart njëri tjetrit. Falenderoj gjithashtu publikun.
Këna ndoshi në pila raste në themi fitoft me i miri, do të qihemi për sëri të premte në ora 9 dhe... Urdro. A mund ma pranosh? Jo, mbaja atë se do të kesh si kujtim nga humbja jote me... Nuk e di, ka program për në... E jam do në dy program për në që... Faleminderit gjithve, do të qihemi të premte në orën 9 dhe gjithashtu të martën e ardhshme përsëri me debatet për fushatën. Orkestra.